I shpallur në kërkim në Gjermani për trafik droge, i sekuestrohen pasuritë në Tiranë. Me kërkesë të prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit përgjithshëm Tiranë, është sekuestruar pasuria e shteta City D, i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga autoritetet gjermane për trafik droge dhe mbajtje armësh. Sipas burimeve zyrtare, shteta City D ndodhet nën hetim në Gjermani për veprën penale trafik i lëndëve narkotike. Hetimi pasuror për periudhën 2011-2024 ka vërtetuar se të ardhurat e tij nuk justifikojnë investimet dhe shpenzimet e kryera, duke dëshmuar për fshirjen e tij në aktivitet kriminal. Bazuar në rezultatet e hetimeve, Prokuroria e Tiranës kërkoi sekuestrimin e disa pasurive të cilat gjykata i pranoi. Pasuritë e sekuestruara përfshin një truall prej 850 m2 në Zallher, një apartament me sipërfaqe toke 113.8 m2, si dhe një njësi me sipërfaqe 98.8 m2 dhe 2 vende parkimi.